Shumir, unë ju thash në mëngjes, në hapjet programit, se do të kemi sot dy të ftuara, dy gra shumë të suksesshme, e bëm me qëllim nga nën vetdia, jo me kështu qëllim direkt. Nën vetdia për bes. Kështu që do të vi tani ajo e para, është Aurora Dollenberg, mjeke që jeton dhe vepron në Gjermani dhe është kryetare e Federatës Mjekëve Shqiptarë në Evropë. Së fundmi kanë hapur edhe një deg në Danimarkë, në Kopenhagë. E kemi tani, do flasim bashk. Mirëmëngjesi, doktoresh, mirë se vini. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Kur i tregova kolegës time, Nita, do flasim bashk kësaj radhe, nuk jemi vetëm në të dyja. Ju pa në foto dhe tha, kjo mjekja, ju njite se jeni një mjekje sukseshme, pastaj edhe shumë pashme, bukur e kuruar. Faleminderit për vlerësimin, edhe unë ju vlerësoj shumë punën që bëni çdo ditë dhe në mënyrën se si edhe qytetarët e Maqedonisë mbani të informuar, mbani të motivuar, sidomos të gratë që jeni gjithmonë të kujdesura për veten dhe ta duan veten e tyre, kështu që edhe juve shumë komplimente. Më faleminderit, faleminderit. Po si thash në fillim, Federata e Mjekëve Shqiptarë në Evropë po rritet dhe zgjerohet në shtete të ndryshme të Evropës. Së fundmi keni hapur dhe një deg në Danimark. Ne ju kishim në lajme në një kronik që përgatiti kolegu Adnan Aliti që jeton në Danimark, kishim dhe një deklaratë të shkurt, po besoj që kjo ngjarje do të trajtohet pakës më gjërë. Më tregoni si kaluat në Danimark. Ishte një event shumë i bukur, një konferencë e cila jo vetëm që pati një pjesëmarrje të gjerë, por pati edhe rëndësinë edhe institucionale pasi të dyja ministritë të Shqipërisë dhe Kosovës ishin po ashtu të pranishme dhe pjesa diplomatike patëm nderin të kishim dhe ambasadorin e Maqedonisë së Veriut, zotin Faton Bejta dhe ambasadore të Shqipërisë dhe Kosovës, po ashtu për ta përgëzuar dhe për t'i dhënë dorën atyre kolegë të cilët u zgjodhën dhe në kryesinë degës së Danimarkës. Në këto kushte, në base kritike ku në anën e Ukrajinës përbohet është një kriz, është të mbushura me viktima dhe një situatë lufte, ne në Kopenhagën nuk mund të alinim pa e mbështetur këtë situatë si kolegë, qëtë me formë financiare ku mbëllën dhe fonde të do të pakta, por do me thonë se për një popull të vogël si ne, për të mbështetur bluzat e barda në Ukrajinë, por gjithashtu edhe të mobilizojmë dhe kolegët që kemi në vëndet kufitare si Poloni, Çeki, që t'japin timën e tyre aty ku mundet. A mund të na tregoni sa mjek dhe përfaqësues ka kjo federatë? Deri tani ne kemi përfaqësues në 25 vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, jo pa qëllim, por shkojmë nga secili vend në vendin tjetër. Herën e kaluar, pra në festat e nëntorit, ishim në Suedi, ku themeluam zyrtarisht degën për Suedinë, dhe kësaj herë në Kopenhagën për degën e Danimarkës, pasi vetëm ekzistenca e zyrave dhe përfaqësive për kafshë në vende të ndryshme të Evropës nuk mjafton. Dëshira jonë është që t'i gjejmë kolegët kudo që ndodhen në këto vende, dhe t'i takojmë personalisht, të bëjmë e to shkëmbime shkencore në formë të kongreseve, por gjithashtu edhe të përcjellim për popullatën, qoftë atë shqiptare që është fokusi jonë, por edhe për vendet të tjera si që është në rasin konkret Ukraina, që është tani aktualiteti, të përcjellim atë solidaritetin dhe ndihmën tonë të gjithanshme. Kështu që rrugëtimi i federatës për mes Europës është faktikisht goxha i gjatë, sepse kemi edhe shumë vende të tjera për të vizituar, por jemi të lumtur që e kemi këtë fokus dhe qëllim kaq të qartë dhe jemi të motivuar që ta përndjekim atë. Më vjen shumë mirë për këtë sukses të madh të federatës edhe për shqiptarët mjek nëpër Evropë, të cilët janë bashkë në këtë federatë dhe bëjnë një iniciativë si shtatë tani. Po konkretisht, si mund të na tregoni që i keni ndihmuar Ukrainës dhe mjekëve atje? Keni bërë disa lëvizje konkrete? Po, ne kemi përfaqësimin e federatës dhe në Poloni, ku mjekët kryesisht polak, shqiptar, normalisht kanë filluar që në vendet kufitare, aty ku vinë edhe më shumë të ratisurit e luftës, të shkojnë një herë në javë, ose edhe më shpesh nëse u alejon dhe agenda atyre e punës, që të bëjnë atë shërbimin vullnetar, se kundër faktikisht edhe shumë mjekë të tjerë, jo vetëm shqiptar, po dhe nacionaliteti polak dhe vendeve të tjera. Madje ne po
kooperojmë edhe me mjekët pa kufi që është në Berlin, zyrën e tyre qendrore ne kemi pasur gjithmonë një ndër partnerët tanë më të ngushtë, në mënyrë të tillë që edhe mjek nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia të kenë mundësi përmes mjekëve pa kufi që të japin shërbimin e tyre nëse kanë dëshirë. Kështu që këto janë dy hapat konkrete, lokalisht direkt afër Ukrainës po veprojmë pra në Poloni, por edhe në rrugë internacionale përmes sidomos mjekëve pa kufi, por edhe kryqit të kuj që kemi dhe shumë infermier të cilët do kishën dëshirë që të angazhoheshin. Doktoresha, raportohet diçka nga Polonia, është situata e rënduar për mjekët atje? Tani faktikisht është një situatë të ndosur sepse nga dita në ditë vinë me trena, me autobuz ata ratistrit e luftës. Qëllimi faktikisht është më tepër Gjermania ose vendet më tutje pra më perëndimore. Polonia është një vend tranziti ku kalojnë të ratistrit, por patjetër që shumë prej tyre janë të traumatizuar, shumë edhe të plagosur, kështu që ndihmën e shpejtë dhe të parë marrin në vendet kufitare siç është Polonia dhe një pjesë më e madhe tyre pastaj mbi 90% vazhdojnë rrugëtimin, ju e dini mbase që në javët e fundit vetëm në Berlin kanë ardhur me mira, të arratisur janë ndërtuar dhe ato çadrat e përkohshme të strehuarve të luftës, ku po jepet jo vetëm ndihma e shpejtë, por po bëhet një stabilizim i popullatës dhe qëllimi është që ndihmat humanitare të ti kalojnë ato kufit burokratike, sepse është një kusht janë situatë jashtëzakonshme, është në jo vetëm për Gjermani, por edhe në vendet e tjera kufitare dhe kjo krizri, shtabi i krizës si quhet të luftës, ku me të vërtet me rrugë shumë të shkutra, po merren vendime se si të ndihmohen këta njerëz në nevojë. Dhe themi që jo vetëm në Poloni, por edhe në Gjermani jemi shumë të mobilizuar si popullat në total, por sidomos bluzat e bardha, që ku edhe ku të japin ato kontributin e tyre. Doktoresh, si pas parashikimeve shkencore, thuhet se Omikron do tjetë varianti i fundit i COVID-19. Sa është kjo e vërtet, sepse ne të besojmë dhe... Jo, faleminderit, unë i gjithmonë i referojmë atyre protokolleve të fundit dhe shkencës, kështu që është mirë që të besohet tek mjeku, sepse për ndryshe pastaj do duhet që ti referoheshim teorive konspirative dhe ajo nuk është e rekomandueshme, kështu që si pas të dhënave që kemi të fundit virologjike, nuk do jetë omikromi varianti fundit, ne dim shumë mirë që virusi do ketë një transformim, një përshtatje, adaptim do njëherë dhe forma agresive gjatë evolucionit të ti. Ne mund të themi me shumë optimizëm që Omikroni është pak se një variant i cili nga ana klinike është shumë herë më i dobët se sa para arsit e ti. Kjo është arsye që vdekshmëria, qoftë ajo në kushtet shtëpiake, por dhe ajo spitalore si pasoj e infektimit me Omikron është shumë herë më e ullët se sa ato që kemi njohur më përpara. Kjo ishte arsyeja që fillimi i vitit, edhe pse ishte pak alarmant sepse Omikroni përhapet shumë herë më shpejt, përsëri nuk ishte i rrezikshëm për jetën. Kështu që ajo që Omikroni na tregoi është që gradualisht virusi po adaptohet me ADN njerëzore, ne po adaptohemi me virusin dhe kjo është e ashtu quajtura fillimi i koeksistencës dhe gradualisht mbyllja e pandemisë dhe kalimi në endemi. Ju përmendët më herët 20 e më shumë shtete ku federata ka degët dhe ka mjekët të cilët funksionojnë. Keni pasur një periudhë shumë të vështirë këto vite me pandeminë, kanë qenë në temë dhe vaksinat pastaj më vonë. Kanë qenë vite të ngarkuara. Si e përjetuat tani më kur e shohim fundin? Është vërtet që ne kemi bërë dhe një rezume në mbledhjen e fundit të bordit internacional të federatës për të parë se si ka qenë ecuria dhe puna që kemi bërë, deficitet që kemi vënë re në vendet shqiptare në lidhje me menaxhimin e pandemisë dhe mund të themi që pas dy viteve pandemi mund të flasim për vende si Maqedonia, Kosova ose Shqipëria që janë vende të vogla përsëri për një situatë relativisht të suksesshme sepse në total qeveritë përkatëse dhe ministritë
e tyre të shëndetësisë janë përpjekur maksimalisht me ato resurse, qoftë njerëzore, qoftë materiale që kanë pasur, që ta menaxhojnë sa më mirë këtë pandemi. Ne si federatë kemi luajtur rolin e një shoqëruesi neutral dhe vetëm mbështetës nga jashtë, si diasporë të mjekëve, dhe themi që bashkarisht ata që kanë për punën e tyre se kanë profesionin e përditshëm për cilën paguhen, por dhe ne që kemi për vullnetarisht, kemi arritur që në 1% të larta sensibilizojmë qytetarin qoftë për rëndësinë e vaksinës, qoftë për rëndësinë gjithë atyre masave që kanë qenë të nevojshme gjatë pandemisë. Dhe së fundmi, pse jo ta sensibilizojmë edhe për faktin që ekzistojnë tashmë edhe medikamente të reja anti-Covid dhe niveli i panikut dhe ankthit mund të bjerë, duhet të bjerë, sepse alternativat dhe armët që kemi në dorë kundra kësaj pandemie janë të shumë fishta dhe me të vërtet qetësuese për secilin prej nesh, jo vetëm si bluza të parta, por për çdo qytetar. Kështu që them që është bërë 2 vjet pandemi, është bërë një punë e mirë dhe urime të gjithëve, qoftë bluzave të bardha në Maqedoni dhe institucioneve që janë munduar shumë, por gjithashtu edhe vetë pacientëve, të cilët me të vërtet kanë qenë kooperativ dhe kanë luftuar për një shëndetin e tyre. Çfarë mendoni për dozat përforcuese të vaksinës? Dozat përforcuese kanë pasur atë që ju thatë dhe më përpara për Omikronin, duke qenë se variantet e reja janë infektuese dhe arrin që të i kalojnë dhe mbrojtjen imunitare përmes vaksinës, atëherë janë bërë boosterat, pra dozat përforcuese, të cilat na sigurojnë një mbrojtje ndaj varianteve gjithnjë më të reja të Covidit. Dy doza janë të domosdoshme për të patur një mbrojtje bazale, ndërsa doza e tretë e katërt varet gjithmonë nga situata ata klinike pacienti, pra çfarë moshe ka, sa smundje shoqëruese ka, sa të dobët e ka sistemin imunitar. Kështu që do thoja për çdo qytetar të Maqedonisë, lutem bëni të paktën dy doza, sepse në këtë mënyrë ndërpritet dhe zinxhiri infektimit, ndërsa dozat përforcuese pastaj janë për të qenë 100% të sigurt që edhe nëse infektohesh nga variantet e reja e kalon kuajse asimptomatike ose pa shenja fare. Por doktoresh, në disa shtete ka masa shtrënguese ende, masa anti-Covid për të pasur booster dozën. Për shembull, kemi një shoqe, unë dhe Nita, ka marrë dy doza, do të shkojnë në Berlin, Gjermani dhe i duhet dhe doza e tretë për të shkuar dhe për të filluar punën. Si e shihni këtë? Është domosdoshme secili person që nuk ka dhe sëmundje të tjera shoqëruese kronike e kështu me radhë të marrë booster dozën? Është vërtet që në Gjermani është bërë presioni gjithmonë indirekt për marrjen e dozave përforcuese, sepse nuk ekziston një ligj që të detyron për këtë, por aman ekzistojnë firma të cilët kanë rregulloret e tyre të brendshme, dhe në qoftë se flitet për profesione që kanë kontakt të drejtë për drejtë me popullatën, siç mund të jenë juve të gazetarisë ose administrata publike, pedagogjia e të tjera, ata janë të detyruar për hir të përgjegjësisë sociale që mbajnë ndaj të tjerëve me të cilët kanë kontakt, janë të detyruar që jenë 100% të sigurt që nuk infektojnë ose nuk e transmetojnë më tutje infekcionit. Prandaj është futur edhe doza e tretë dhe katërt, ku shumë firma edhe shumë biznese në Gjermani e bëjnë pothuajse atë detyrimin indirekt. Ti nuk e marrë vendin e punës nëse nuk i plotson këto kritere. Por ligj për këtë nuk ka, dhe madje Gjermania po ecim ne në këto momente që flasim nga data 15 mars dhe tutje, do kemi lëshime në masat kufizuese, siç e dini, nuk do ketë më ajo detyrim detyrimi që duhet të gjithë të vaksinohen, përkundra se në qoftë se ke vetëm testin e PCR-s, që është negativ, ke të drejtë të vazhdosh punën, ke të drejtë të vizitosh të gjitha ambientet, sikundër dhe ata të cilët janë të vaksinuar me dy doza. Do përfundoj me federatën, se kjo është edhe ideja përse ju kërkuam kryesisht sot. Mendoj se do vazhdoni me rritjen dhe mendoj se do bëni një institucion ende më i rëndësishëm, ende më i madh, me më ndikim të madh dhe sigurisht më mirë për gjithë mjekët shqiptarë në Evropë. Cilat janë hapët e arshëm? Ne jemi duke punuar në dy projekte madhore në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, të cilat kanë për qëllim rritjen e cilësisë së shëndetit dhe kujdesit primar tek popullata shqiptare, jo vetëm në Europë, por sidomos në Ballkanin Perëndimor, ku përfshihet dhe Maqedonia. Këto dy projekte urojmë që nga mesi i këtij viti dhe në vazhdim të fillojmë të vëmë në jetë. Për këtë është patjetër e domosdoshme që të gjithë këto mjek, fizioterapista, infermiera, pra bluza të
bardha që punojnë në Europë të bashkohen qëllimit dhe objektivet që ka federata dhe kjo është gjithmonë e dyfisht. Vetë persona, pra vetë bluzat e bardha kanë një përfitim në njohuri, në shkëmbimet e profesionale, në rritjen e tyre në kualifikime dhe njëkohësisht pashtu i bëjmë një shërbim shumë të mirë dhe pacientit shqiptar kudo që ai ndodhet. Pra siç e shihni, është një mision i hapur, është rrugëtimi qëllimi, rrugëtimi në kupton që bashkarisht si popull shqiptar, si profesionista të shëndetit të rritemi dhe të arrim ato standardet evropiane, dhe pse jo të arrisim dhe emrin e shqiptarit kudo në Europë, që mos identifikohemi gjithmonë me fenomene negative, por më tepër me akademikët, të identifikohemi me mjekësinë dhe me qytetarë shumë të suksesshëm aty ku ata janë në Europë. Ju keni pas këtë ide çdo herë, Nita është sot që ju njofton, por unë e njoh punën tuaj shumë mirë dhe nuk është që jeni mbështetje vetëm për mjekët, ju jeni vërtet mbështetje për të gjithë njerëzit në Europë, të gjithë shqiptarët në Europë që duan të bëjnë diçka më shumë për shqiptarët. E vërtet. Faleminderit shumë, doktorin, që u bat pjesë e emisionit tonë. Shpresoj që edhe në të ardhmen do të kemi prapë të na mbash me informacione të freskëta, pse jo? Patjetër, e kemi doktoreshën tonë të preferuar. Faleminderit dhe ju jeni me të vërtet shumë profesional dhe me shumë kënaqësi gjithmonë lidhemi dhe pse jo bashkarisht ta bëjmë këtë mision që sapo folëm, sepse është detyrë e secilit prej nesh. Faleminderit shumë edhe një herë doktoresh dhe ju uroj një ditë të mbar, punë të mbar, javë të mbar. Faleminderit.